Edhe pse kemi lënë pas Serbinë, Shqipëria ka humbur 6 pozicione në klasifikimin e përvitshëm të raportit global mbi konkurueshmërinë të World Economic Forum, i cili u bë publik gjatë ditës së sotme. Shqipëria ndodhet në vendin e 95 mes 148 vendeve të botës të marra në shqyrtim, ndërkohë një vit më parë vendi ynë rënditej i 89. Raporti i cili vlerëson tërsinë e institucioneve, politikave dhe faktorëve që përcaktojnë produktivitetin e një vendi, hartohet mbi bazën e 100 treguesve të organizuar në 12 kategori, duke nisur që me infrastrukturën, mjedisin makroekonomik, shëndetësin, arsimin dhe deri tek efikasiteti i tregjeve, atyrit punës dhe financës, apo edhe inovacioni. Vlerësimi bëhet sipas një sistemi pikësh ku 1 është më ulta dhe 7 pikë është vlerësimi maksimal. Shqipëria ka marrë 3.85 pikë, ndër kategoritë më të vlerësuara shëndetësia dhe sistemi arsimor fillor me 5.9 pikë. Pozitiv është edhe klasifikimi për mjedisin makroekonomik me 4.41 pikë. Me mbi 4 pikë është vlerësuar efikasiteti i tregut të punës apo edhe arsimimi i lartë. Pikët më të ulta janë dhënë për inovacionin me 2.8. Ndërkohë, ndër problemet kryesore që vazhdon të prek Shqipërinë është korrupsioni, krahasuar me vendet e rajonit, Shqipëria ka lënë pas Serbinë, e cila ndodhet në vendin e 101, ndërsa përpara saj është Bosnia në vendin e 87, Kroacia në të 75-in, Maqedonia në vendin e 73 dhe Mali i Zi në të 67-in. Kosova nuk është përfshirë në vendet e marra në shqyrtim. Në vendet e para të klasifikimit botëror vazhdojnë të jenë Zvicra, Singapori dhe Finlanda, ndërsa në fund të listës janë Kadi, Burundi, Guinea apo edhe Jemeni.